Ministri i Brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit kallëzohen penalisht për shpërdorim detyre, pengim të zbulimit të së vërtetës dhe moskallëzim krimi, të gjitha këto në lidhje me skenarin e porositjes së vrasjes së dy deputetëve, Tom Doshi dhe Mihill Fufi. Në fakt, për këtë rast deputeti Doshi ka akuzuar drejt për së drejti kryeparlamentarin Ilir Meta. Kallëzimi ndaj Sajmir Tahirit dhe Artan Ditit është depozituar sot në prokurorinë e përgjithshme nga Partia Demokratike. Sipas sekretarit të përgjithshëm të Demokratëve Arben Ristani, ministri i Brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit janë vënë në dieni për ngjarjen e rëndë dhe për 6 muaj me radhë nuk kanë ndërmarr asnjë hap ligjor. Partia Demokratike dorëzoi sot në prokurorinë e përgjithshme një kallëzim penal ndaj ministrit Brendshëm për veprën penale të shpërdorimit detyrës dhe për njësër veprash të tjera si pengimi për zbulimin e së vërtetës apo moskallëzimi i krimit, pa tjetër një ngjarje e denjë për këtë band që kemi në pushtet. Inkurajojmë prokurinë e përgjithshme që të ngrihet në nivelin e duhur, ashtu si që takon një prokurie të një vëndi demokratik dhe të shmanget nga presioni dhe tensionet politike dhe interesat politike.